plotësoj, sepse në historien e shëlbimit të Jezusi kemi mjaft ngjarje në ungjill, në katër ungjit, kur Zoti e çliron njeriu prej sundimit të djallit, që është paralajmërim se ja rikthen lirien dhe bijësien, dinitetin që e ka pas për para se të gabante. Po shkurt, pse një Zot e shumë fi? Pak më parë, Don Lushgjergji e përmeni tërthora ze dekalogun. Mu më pëlqej shumë, po du më ndërlidh që aty. Qka është dekalogu? Në Kur'an jënë 10 urdhnesat e shejta, që Zoti i ka ligjësu për gjithë profetet, krejt fetë qëllore, feja qifute, që atribuhet jehudizmit, Musaj a.s. ja u ka mësu popullit vetë që to 10 urdhnesat hynore jenë shkruar në dy plaka, i ka shkruar Musa a.s. po që që mbi të dhe gjithë profet e Zotit, ndërshem, i ka shkruar me dorën e ti, i frymëzuar nga Zoti, Perënia. 10 urdhnesat që jenë ajo autostrada, që jenë Kurani i quajnë Sirat el Mustaqim, rruga e drejtë. Ajo rruga e drejtë, autostrada që përbohet prej 10 trakave kryesore. Cilat janë ato? Me adhuru Zotin, me dash Zotin, me i shëlby dhe me i shërby atina, me i respektu prindrit, mos me vra, mos me vjedh, mos me tradhu bashortin. 10 urdhnesa që janë njohura edhe te qifut, edhe te krishterët, dekalogu, edhe te muslimat. Dekalogu, për atë arsye është, deka është 10. Për këtë arsye, unë mendoj që këtu në këtë pikë, e që është boshti kryesor i feve monoteiste, që për mua janë një, në bazë, në sens, janë vinë prej një Zoti, edhe urdhnojnë një gjë. Këto janë, pra, që këtë dekalogu, që të 10 urdhnesat hyjnore, që të 10, më thonë, objektivat kryesore të islamit, edhe të Kur'anit janë, është rruga e drejtë, Sirat el Mustaqim, është dini i Zotit në Kur'an. Na kur të lusim Zotin, namazin tonë, shpesh herë në dite, 5 herë në dite, o Zot na udhëzon në rrugën e drejtë, e kemi për qëllim këto 10 urdhnesat, mas pari këto hynë në rrugën e drejtë. Sepse ajetet që e sharojnë surën En'am, këto 10 urdhnesat, me njëherë pas tyne, vijën ajeti, vargu kuranori, cili thët, dhe kjo është rruga ime e drejtë, dhe përmbahin ju asaj, e mos ju ndani në rrugica, e mos ju ndani në sekte, në grupe, e të përqohani me zvete, të humbë forca, por përmbahin ju rrugës e drejtë. Pra, kjo është ajo që ka na bashkon, edhe e bashkon edhe islamin, edhe krishterizmin, edhe jehudizmin. Dhe më është një fe, si mështë. Realisht është një fe, është një fe. Unë kam rezervat e mi edhe për përkthimin e fjales din me fe, sepse feja dhe religionin ka në nënkuptojnë vetën e tyne dhe disa interpretime, disa përkthime tjera që unë kam rezerva për ato përkthime, thash. Por dini islam jenë qëto mas pari, dini islam, baza, boshti, parimi kryesori, dini islam jenë qëto 10 urdhnesa hyjnore. Në qëto urdhnesa hyjnore pajtojmë krejt. Gjitha fetë. Disa ligje ndryshme për se cilin popull ka pas një shariat ose një legislacion të veçantë, disa ligje për popullin asaj kohë, për vendin asaj kohë, për rrethonat e asaj kohë, kanë qenë të veçanta për profetin Mojsi, kanë qenë të veçanta për Jezu Krishtin, ka ardhur me disa ndryshime, ka bërë disa glorifikime, edhe profeti Muhammed i ka bërë disa ndryshime, mirë pa ajo boshti, pra këtë këta profet janë bitë një nane, edhe ta quaj ashtu, bitë një feje, edhe pse legislacionet e tyne dalojnë. Po legislacionet nuk janë fe. Feja është që kja dekalogu që e përmena pak me parë. Pra, pse ju në përqa, sepse i ka përqa shpesher sultani, i ka përqa përandori, kanë pretendu e libri në shrejte, kanë lonë mas shpine. Dhe më thonë, ti po pretendon që feja ka qenë një, dekalogu është i njëtës fej. Shtu thëtë Kurani. Po, mirë po, jenë përqa si mas përandorët ndryshëm. I ka përqa djali. Dallush, pse një zote shumë fej? Monoteistët janë ata që besojnë në një zotë dhe janë hebrejet, të krishterët dhe muslimarët. Këto janë tri fetë e mëdha monoteiste, që besojnë në një zotë. Tashti,
kur është në pyetje besimi, thelbi janë 10 urdhrimet e tij. Por mënyra se si të jetohet dhe se si të realizohet elementi bazë, pse Zoti na ka krijuar ne? Na ka krijuar që të arrim shëlbimin, apo shpëtimin, apo amshimin, apo pavetësin, apo lumturin, mund me thonë me fjalë të ndryshme. E tash, mënyra se si realizohet kjo, këtu ka fillue të ketë ndryshime. Në hebraizm, elementi bazë ka qenë Zoti si ligjë, Zoti si urdhër, Zoti si formus i një popullit, popullit të Zotit që është populli hebrej. Jezu Krishti vjen dhe thot se përpos Zotit ligjë, Zotit krijues, Zoti është shpëtimtar, Zoti është Bab. Jezusi për herë të parë e përdor shprehjen edhe lutjen Ati ynë. Se është Bab, është i afërt, është dashuri dhe zbulon diçka që në besnjën e vjetër nuk ishte e theksuar. Aty këtu mund të ketë elemente të tilla, por mbi të gjitha Jezusi me mundimin, me vdekjen dhe me ngjalljen e tij e bën, ta thëjmë figurativisht, restaurimin e asaj qka ishte e vjetra dhe qka ishte e dëmtuar. Atëhere, pas sa kohë, vjen Muhameti, i cili merë elemente prej beslidhës e vjetër, elemente prej beslidhës e re, do me thonë prej Mojsë Ligjit e Mojsijut, prej Jezu Krishtit dhe ka edhe elementet veta. Unë nuk jam ekspert i islamizmit, por vetë ekspertet e islamizmit thojnë se dikun 65-70% e elementeve koranike janë kryesisht elemente biblike, kurse 25-30% janë elemente të reja. Prandaj, pse një Zot e shumë fe? Ashtë një dilemë, është një enigmë, por në anën tjetër, ne nuk duhet të shohim vetëm anën negative, e të thojmë pse një babë, 2, 3, 4, 5 fëmijë, të cilët dalohen njëri prej tjetrit, disa i përngjajnë babës, disa i përngjajnë nënës, disa gjyshi, disa gjyshës, e shkojnë të tyre. Ne duhet të kemi shpirtin e përkrahjes të mirës, të drejtës, të vërtetës, të jetës dhe dashurisë. Dhe të mundohemi të shohim sa më tepër të mirën dhe ta përkrahim atë, sepse përndryshe mund të shkojmë në një ballafaçim ose me një konfrontim që atëherë të mendojmë se feja ime është më e mirë se sa feja jote. Unë nuk do të doja kur të hy në një bashkëbisedim të tillë feja ime, feja jote, por të garojmë ne kush prej nesh është më i mirë.